Oj, Aroni, jam e ke mujt. Unë djeta. Që to, që to e kam shok. E kush është kë, ta unë në gjene. Sa me thonë, s'pe përmeni jam në njës. Kur vam lomi shkon në gunë, që kush kërë të kastraveta filli. Wallahi bio, që vetë nuk je, Në që losh, vetë po nuk. bie, që me do kemi hipa. Allah të bëllë Zoti për këtë kafshë të mrekullueshëm, njeri punëtor, njeri i tokës, që e punon edhe tokën, e do tokën, e do natyrën, edhe i besës e i fjalës. Zbanyshe, Zoti të njerët që e orë më mëneru e ta dhosh se ti je njeri. Kalova që nej edhe unë ala me të thonë puna marë e Zotit më i mëft, e veç përpara. Faleminderit, je njeri pozitiv, Me sikur me sërësi, Klaudi. me pozitivitet, i me hitë. Wallahi, ku gjas këna e, sa këna me e, se për na duhen, nësë për na munga për krohja e vëllezërit E tonë. vërtetë. I jem dy të njerëz që kom me ko vëllezër, i respektojmë dhe i dojmë njerëzit tonë dhe i çmojmë. Edhe normal që duhet me desht. Ko ka pak laramuna, po mas dorë zgjodhje pa ta. Pa ta, ja, Nuk po pa ta. Se që këtë kë, që ka pak edhe uri për mi prish. Po. Allah hile hin të bastoni se pa thonë s'ka bastan. A e po e vet bastonin. Me me begin jena me më të fortin e kuzhinës populluar tradicionale. Begi, gështë pa tam. Edhe një javë ditë bëstan këtë. E shkon që kë. Bëstan, vallaj, she, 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 i gjallë, she, she. Dhe që një vëlla ka nuk e ka bleje. Ja, ja. Jo vallahi jo. Të tjerë ram, jep na Te unë bëstan. te begi nuk ka rena. Ja, valla. Kush do me hungër bio, kvalitet, kap kopshën e kingjit e idhit, te begi me shku. Një ditë kam quar se vallahi më ka ba më në xhihan. Që zvjeha që tri herë më dorën, që zvjeha ti tha, mo ha nuk më Me pak ma qiti si kesh. Respekt për ty e të rridera. Edhe për gjithë shikues tu e të mitë. Follow, ju lutem, f- shkajnë followersët e mi, begin me bo follow. Se është djali i mirë, është familje e mirë, respekt për ta. Të rridera, baba. Ciao, qys.